Shefi i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe sigurisë Josep Borrell pas takimeve të ndara që ka pasur me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić ka mbajtur një konferencë për media. Ai ka thënë se i ka kërkuar Vučić lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të tre policëve kosovarë që bombahen në Serbi. Pashtu Borrell ka thënë se të hënën bashkë me emisarin e BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak do t'ju raportojë ministrat mbi takimet e zhvilluara dhe rezultatet e arritura në Bruksel. Ai ka kërkuar që të deskalohet situata duke thënë se Kurti dhe Vučić janë të vetëdijshëm për këtë, por kanë qëndrime të kundërta.